Në panelin e ditës sotme do të flasim për sjelljen, si të sillemi përballë tjetrit, si e njohim ne tjetrin në bazë të sjelljes. A dim të sillemi në fund fundit ne dhe ja dedikojmë çdo njeriu sipas njohjes që kemi sjelljen tonë? Etika, e folura, komunikimi, gjestet, sa shpesh na tradhtojnë edhe kur mundohemi të jemi në atë petkun e sjelljes së mirë. Për këtë un kam derën e kënaqësinë që me tre të ftuarit e mi sot diskutoj një temë që duket e thjeshtë, por që është kaq e vështirë në fakt në marrëdhënie njerëzore e që ne duhet i ta kemi vatë në vesh, siç thotë edhe populli. Kam kënaqësinë që të kem në studio zonjën Mirela Oktrova, gazetare, studiuese e njohur, mirë se vini. Faleminderit që jeni këtu. Manjola Baçi, psikologe, mirë se vjen Manjol. Faleminderit që pranove ftesën tonë. Faleminderit dhe juve. Dhe politologun e mirënjohur Ilir Kalemaj, Ilir, mirë se vjen dashur. Kënaqësi. Nëse do t'ju pyesja çfarë reagimi patët të dje kur Denisa ju mori në telefon dhe tha do të flasim për sjellje. Unë thash më shumë kënaqësi, sepse e shoh një element shumë deficitar të marrëdhënieve në shoqërinë tonë. Faktin që ne nuk dim të sillemi, faktin që ne nuk e vlerësojmë ai sa duhet sjellje, dhe për faktin që në problematikat tona për të cilat diskutojmë, ashtu siç po flisnim edhe përpara se të fillonte emisioni, e kemi spostuar në një vend i cili nuk merr fare vëmendje në diskursin e përgjithshëm. Kjo është për të ardhur keq, madje ndonjëherë thua të diskutohet sot për sjelljen. Në fakt është po e njëjti reagim që njerëzit patën dje kur i thash do të kem këtë diskutim në studio. Kohë më parë trajtova higjienën personale në këtë studio dhe njerëzit thoshin po ç'është kjo? Flitet për higjienën e një studio televizive? Po, flitet edhe për sjelljen, edhe për një fjalë të lutem apo faleminderit. Pse kemi kaq të vështirë që ne sot ta themi, qoftë në ashensorin e shtëpisë apo hapim derën? Sot ne nuk i njohim fëmijët tan, hezitojmë të njohim, vëmë një bllokadë dhe nuk themi as mirëmëngjes, as mirëmbrëma, as mirupafshim apo si u gdhive. Pse? Impakti i parë është shumë domethënës për njeriu. Pra, është ajo sjellje që ne na personifikon individin, karakterin e individit. Dhe është shumë e rëndësishme të flasësh për sjelljen. E nisim shumë bukur me një psikoedukim. Pra, duhet të jetë persistent ky psikoedukim i sjelljes. Vjen nga modeli i familjes, kjo lloj sjellje që ka individi, por edhe përforcon dhe gjatë eksperiencave të trajtuarit të tij. Pra, ne shumë herë nuk i njohim fëmijët tan, nuk i flasim atyre, nuk i flasim as miqve, nuk i përshëndetim dhe kjo tregon që ne jemi merremi shumë me veten tonë, atë problemet tona me anën e stresuesit ton. Dhe kjo është shumë pak jo e mirë, themi, por shumë e rëndësishme që ne të kemi një sjellje të mirë. Do ta kemi atë gjithmonë, do të sillemi mirë me veten tonë, ta duam veten tonë, dhe të mos na duket çudi që të sillemi mirë dhe me tjetrin. Po ne na bën të ndihemi mirë. Kam idenë që kur e nisim me një buzëqeshje, me një mirëmëngjes, qoftë edhe në vendin tonë të punës, ndihemi mirë apo jo, Ilir, ëh? Ja bëjmë vetes atë injektimin o të keqes apo të mirës, ëh? Absolutisht. Unë përgëzoj për zgjedhjen e temës, qoftë edhe për temën e mbashme që sapo that për higjienën. Janë tema të cilat në fakt duhet trajtuar sepse roli i televizionit është në një farë mënyrë vetë të edukoj, jo vetëm të informoj. Pak mendojmë. Aq më tepër që ashtu si kundër tha dhe Mirela pak më parë, ne jemi deficitar në këtë drejtim. Institucionet që kanë qenë si familja apo shkolla, domethënë ne kemi bërë në shkollë fillojmë mbajmë edukat qytetare, që ishte themeltare për të mësuar të mësonte si të palosi shamin, të silleshe me respekt në edukat. Ndërkoj që ajo gjithë që bën res, do mos të sa po këtyrit nga jashtë, kur kanë njëtuar për një periud të gjatë, relativisht një gjatë kohë, nuk është aqë pluri apo gjungla urbane apo këto që të bezdisi në pamjen e parë, po është pikri silja e vrajshtë. Në silja, kur ti shkon, përplasësht një zyra administrate, kur ti shkon i në urban, apo kur ti ndesh atë fqinjë një kjellë, atë pakon me plera muna shenësor, dhe nuk ka arrinë do të në komunikim dërë personal, për problemet të përbashta që ne banëm në një palat, hajde, që ta zgjidhim në mënyrë të qytetëruar. Më thoshte një kolege zyrës, jo më larkë se dije, me thonë, fillojnë bëjmë punime nga pjinë, ko dhe pa ko, që zjasin dhe në orën 10 darkës, apo në orën 3 drekës, ku njëri mund të pushoj, dhe shpesher të cilje agravohen, në momentin që ti shkon në mënyrë të qytetëruar dhe kërkon të auli pak volumin, apo të ketë pak respekt
Atëherë situata fillon të agravohet, në vend që të diskutohet në lidhje me problemin në fjalë, në vend që të gjendet një rrugë zgjidhje. Dhe këtu janë sjellje elementare qytetare për të pasur një bashkëtesë dhe një koegzistencë paqësore mes njëri tjetrit në një komunitet, në një habitat. Me të ajo fibra sociale që ka qenë si ka qenë në kohën e komunizmit, dhe unë mendoj që është pikërisht për shkak të kësaj që ku jemi sot, sepse ka qenë imponuar e detyruar me të ajo vullnetarizmi I cili në një farë mënyrë të shtrëngonte të performoje apo të ishje Po, kishe një program që duhet ta zbatoje dhe kaq, nuk është se ti kisha atë. Ajo ishte gjë, domethënë, po të marrim shumë atë pastrimin e oborit apo po të marrim këto, ajo nuk është se ishte gjë e keqe, por mënyra se si vetë komunizmi me atë kolektivizimin e detyrueshëm me tërë të tjerë që ende jeni të konformuai brenda turmës, ka bërë që pas komunizmit ne të kalojmë në ekstremin tjetër, pastaj dhe mos kemi asnjë lloj sensi komunitar. Po kemi kthyer në indiferencë sociale, kemi shkëlqyer ekonomike. Do doja të vazhdoja pak aty ku sapo përfundoj apo aty ku filloi në fakt Iliri me dallimin midis shoqërisë sonë dhe shoqërive tjera. Në fakt dallimi midis shoqërive në këtë rast është pak a shumë si dallimi midis familjeve. Në diskutimin tonë të përditshëm na themi familje mirë ose vjen nga familje mirë dhe të kundërt. Dhe kur themi familje mirë, kemi parasysh disa karakteristika të cilat reflektohen në fund të fundit jashtë familjes tek sjellja. Por, këto karakteristika që reflektohen jashtë familjes tek një sjellje me standard të caktuar, në fakt, nëse ne do të vrojtonim, janë të tilla edhe brenda familjes, me të njëjtën cilësi. Po kështu ndodhen edhe tek shoqëritë. Në shoqërinë tonë, duke qenë një shoqëri e pazhvilluar, që ka përcyer këto fazat e zhvillimit në mënyrë disi kaotike, duke bërë këtë sparkatën e fort, po merret me këto gjërat e sipërfaqshme të jetës moderne dhe I kanë rrëshkitur këto gjërat bazike. Që kanë bënë me sjelljen dhe që kanë bënë me edukatën, të mos I vëm emërtim tjetër, për arsye se kam vënë re që nëse flasim për edukim dhe për edukatë, një pjesë e opinionit publik nuk e di pse e lidh me ca reminiscenca të diktaturës. Në fakt edukimi është një element shumë I rëndësishëm, është një proces shumë I rëndësishëm, mund t'i themi edukim, mund t'i themi formim, por është diçka që është një proces që do duhet ta përfshinte njeriu që në momentet e para të jetës dhe deri në momentet e fundit të saj. Dhe duan do hidhja në diskutim një emër që është mbase fare I panjohur për publikun e gjerë, që është emri I Komenskit, është një nga emrat më të shquar të pedagogjisë, I takon rilindjes dhe është në fakt njeriu që të cilit I dedikohen për shumë ca gjëra fare elementare, ora e mësimit, në kohë gjatja e orës mësimit, ose përbërja e klasës dhe ndër të tjera dhe rregullat e edukatës. Këto rregullat e edukatës, ne nuk I përfillim më dhe nuk I mësojmë më dhe në shkollë. Rregullat të tilla, si për shembull, çfarë bën kur ngrihesh në mëngjes? Cilat janë procedurat standarde, elementare, nga të për të cilat ti duhet të jesh në një farë mënyre kaq e automatizuar, sa ti bësh pa menduar më. Për to pra ti janë shndruar në shprehi. Si të larja e duarve, si të pastrimi I vetvete, të regullimi I krevatit, tek të thënit mirë mëngjes, e kështu me radhë. Në qoftë se ne e themi këtë mirëmëngjes në familje për ditë ose e kemi domethënë nuk e fillojmë dot ditën pa e thënë mirëmëngjesin në shtëpi, do ta themi dhe në ashensor, do ta themi dhe në rrugë, do ta themi në punë, do ta themi dhe në dyqan. Në qoftë se ne jemi mësuar të themi të lutem faleminderit në shtëpi, do ta themi dhe në dyqan dhe nuk do na rëndoj po ta thot dikush tjetër. Ndërkohë që ne nuk jemi mësuar ta bëjmë këtë, nuk e mësojmë në familje, nuk e mësojmë në shkollë. Dhe duke mos e mësuar gjithandej, kemi pastaj situatën që një pjesë që e din janë të parë shtrëmbër, ashtu sikur se dhe ata që vinë nga jashtë tonë të lutem faleminderit. Dhe ne I themi po ky, çdo ky pse më foli. Më falni për termin që do përdor, po themi ky është I shkarë. Po. Tash, ç'është ky njeri? Do me thënë, del komplet jashtë kuadrit të komunikimit të shoqërisë sonë, e cila është shoqëria e komunikimit të të fortëve. Nëse jemi të fortë, jemi të fortë. Dhe I fortë është bara si pa edukatë. Duke e parë në këtë lloj këndvështrimi, e shikojmë edukatën e mirë apo sjelljen e mirë si një luks. Ose si dobësi. Ose si dobësi nga ana tjetër, sepse vjen nga një mori mangësirash që ka shoqëria jonë, kultura jonë. Por duke ardhur së brendshmi, se kultura jonë tradicionale e ka. E drejt, po duke ardhur në këtë pikë të tranzicionit që kemi ne në gjithë këto vite që janë të kamufluara që vinë familje që të cilët janë vulnerabël.
Pra që janë nga gjendja ekonomike jo e mirë dhe që e vënë paraqësore gjendjen ekonomike dhe me të drejtë dhe lën këtë pjesën e edukimit të fëmijës. Pra po po flasim për një gjeneratë të re të fëmijëve që janë sot, për një të ardhmen të cilët ne nuk e shohim te fëmijët sot që është kjo edukata, kjo sjellja e mirë, por dhe përshëndetjet janë me shprehje nga më të ndryshmet. Do më falni, po un kam një rezervë. Un nuk e identifikoj edukatën me gjendjen ekonomike. Atëre, po mirë, ka dhe familje që janë të dobta ekonomikisht, identifikimi kanë një edukatë të trashëguar, të cilën e aplikojnë. Kjo është diçka tjetër. Atëre, njeriu përfshihet në këtë jetën që e ka marrë dhe e harron këtë pjesën e sjelljes së mirë, harron këtë pjesën e performancës së imazhit për të rritur një fëmijë, e harron, jo se nuk e di, por përfshihet në këto gjëra të tjera. Pra fëmijët sot duhet të edukohen vazhdimisht, edhe tek ajo pjesa e larjes së duarve. E mësojnë që në kopësht, që në parashkollor, fëmijët i përforcohet në shkollë kur shkojnë. Përshëndetjet nga më të ndryshme pastaj te kjo pjesa e edukatës se si të sillemi, se si të flasim, të gjithë vijnë nga së brendshmi, nga familjet. Por në momentin që familja e ka e bën punën e saj, shoqëria nuk e bën. Çfarë bën? Fëmija është i predispozuar për të marrë pjesën e shoqërisë, sepse ajo e le verdi, sepse ajo është konformizmi. Pikërisht, që të jetë konformist. Rrida më shumë. Po pra, të konformohet ai, sepse shoqëria ime thotë, mishë e mi nuk e përdorin, të pse unë duhet të dalë, pra unë të dalë. Pikërisht, pra të dalë i deleguari unë, ose i denigruari, ma bëjnë të gjithë me gisht mua. Pra ndaj fëmijët sot janë këtë pjesën, përqafojnë këtë pjesën e trendit që janë mos përfillës. Dhe nuk e vën parësor edukatën, por edukata është një diçka që ty të bën njëri dhe të shquan si njëri. Sepse ndoshta sot nga mungojnë modelet e tha pak më parë zonja Oktrova. Nuk mungojnë modelet, por njëriu merr atë çfarë përqafon dhe si vinë, pra përqafon shoqërinë, si është si përjeton ai. Jo vetëm aq. Jo të gjithë, asgjë nuk është e premtuar. Cili model ka sukses në shoqëri? Ky është problemi. Në qoftë se ne do t'i rezervojmë sukses apo do trajtojmë me respekt modelin e sjelljes të rafinuar, modelin e standardeve morale, atëherë fëmia ose dhe fëmijët e shkollës ose dhe të rinj do orientohen nga ky model. Në qoftë se në një komunitet të caktuar, qoftë shoqëria jonë apo në një tjetër, apo një tjetër, modeli që fiton, që ka sukses, që nënshtron të tjerët, është modeli i zunës, është modeli i arbitraritetit, është modeli i të fortit, është modeli i të paformuarit. Atëherë, fëmia i riu, po dhe prindi do jeti detyruar të i thotë fëmijës, në qoftë se të rrahej një herë, do t'i rrahesh 5 herë, sepse ndryshe nuk mbieton dot. Ilir, në fakt, unë do ndasë të njëtin mendim që ajo që po thoshte kolegja pak më parë, duke qenë se fibra morale dhe si thua, familjet janë shpërbërë dhe kjo për faktin për shembull një pjesë e madhe e familjeve janë rritur si thua me njërin prind, sepse prindi tjetër ka qenë emigrim, i detyruan në kushtet ekonomike e tjerë e tjerë. Kjo gjë ka bërë që fëmia të rritet me mungesën e vëmendjes së prindërve. Ka studime pafund psikologjike që thonë që këta fëmijë janë më të prirur drejt traumave, janë më të prirur drejt kriminalitetit e tjerë e tjerë, janë bën antisocial. Kryon atë habitat i tyre, do me thënë, ne nuk kemi për shumë las filtra që regulojnë qëfar programesh televizive mund të shojnë, që atë rekomandushëm. Dhe vetë televizionë nuk e ka këtë filtrë. Vetë shoqëria, ku ata jetë, në kemi parë, që përdorimi drogave për shumë të leta, për të këto fillon qështë të moshtë të hershme, nuk ka kontrole, si që ka pasu për shumë nga institucionet si shkolla, apo nga institucionet të tje për shumë, në qofë se i referohemi Tocqueville-it e dy veprat etik klasik, Demokracia në Amerikë dhe për Revolucionin Francez, a i bënde një dallim mes shoqërive europiane, kryesisht Francës, që merrte si arketip, dhe Amerikës. Dhe duke qenë se kanë jetuar një kohë gjatë, për shembull, dhe në shëmba, diku që vinë nga Europa, Amerika i duket një vend që nuk ka të klasin etiketën, do të thotë mënyrën e ndarjes, mënyrën e klasit që drejtohesh njëri tjetrit që është karakteristike shoqërive britanike, franceze, gjermane kështu me radhë. Por nga ana tjetër, ajo që të bën përshtypje nga ana tjetër, që duket një farë naiviteti i tepruar i amerikanëve, është se ata përdorin pa hesap, ta themi, ato normat elementare të mirësjelljes. Dhe nuk kanë ato lloj hierarkie, pra ti ku mund të flasësh ti nga presidenti i Republikës, derte, ai fshesari i thjeshtë dhe të thotë dhe të vinë te veprat e tij, me të njëjtin gjuhë, me kortezi, me respekt,
pa pasur ndonjë mirësjellje të shtirur apo ndonjë normë etikete të sofistikuar, por ajo të bën të ndihesh zakonisht mbi në fund të ditës. Pra, megjithëse për momentin e parë kur ti shkon atje thotë, po ta pse ton kaq shpesh, të lutem, faleminderit. Këto do të duket si diçka jo fort natyrale. Në fund të ditës u të bëj një përshtypje shumë të mirë sepse gjendesh në një ambient ku ti ndihesh i vlerësuar, i respektuar dhe ne ndonjëherë nuk e vëmë re këtë sepse mi rrethona kjo xhungla e përditshme. Por kjo krijon psikoza shumë të forta, të cilat në moment të caktuar na bëjnë që ne dhe vetë ta humbasim atë temperamentin apo të jemi dhe vetë si thosh ngacmues për nervat të tjerëve, sepse është vetë ambienti i cili të stimulon. Absolutisht, është një aq më tepër realiteti shqiptar, një luftë e përditshme për të mbijetuar dhe për të pozicionuar. Mua më duket pak absurde që akoma ne pas 25 viteve dhe themi jemi në tranzicion, nuk e di se sa vite do na duhen prapë që ta zhdukim këtë shprehje jemi në tranzicion, dhe gjithmonë sot ne bëjmë atë krahasimin atëherë dhe sot. Nuk jemi duke thënë të flasim vetëm për të sotmen edhe për të ardhmen tonë. Kam idejnë që ndoshta fillon edhe pak nga ne. Shpeshherë shohim edhe shembuj edhe në rrugë, ka prindër të cilët fëmijët e tyre kanë një sjellje shëmbullore, të mësuar jo nga ata, por nga institucionet e shoqërisë, siç është shkolla, siç janë shokët e tyre, dhe madje ka një lloj frike dhe një lloj paragjykimi për këta fëmijë, sidomos për djemt kur janë të sjellshëm, kanë një lloj elokuence, edhe kur të shef në rrugë një fëmijë të qeshtë, të buzëqeshtë, do të thieni xhaxhi apo thieni teta, dhe ka prindër të cilët thonë ç'duhet që i flet, mos i fol, me të huajt nuk mund të komunikohet. Pse kemi arritur ne deri në këtë lloj pike? Mos ndoshta është abuzuar, po themi me këtë pjesë. Kemi frikë. Çështja është që ne në fakt jemi shoqëri e dhunshme. Në një ambient të dhunshëm, kam do thoja unë, nuk është puna se është thjesht përshtypja ime, po unë kam përshtypjen që në një ambient të dhunshëm, siç është shoqëria jonë, mënyra e reagimit është një mënyrë reagimi si në emergjencë. Dhe njeriu që është në emergjencë ka, apo çdo lloj qenie e njeriu, apo një qenie tjetër e gjallë, në emergjencë reagon për të përmbushur në mënyrë sa më të drejtë për drejtë nevojat e tij, qofshin këto nevoja fizike ose nevoja shpirtërore. Në këto kushte, kur individi ndihet i kërcënuar, dhe prindi lidhjen me fëmijën e vet e ka në një farë mënyre lidhje instikti dhe dëshiron t'i kaloj atij kodin e vetmbrojtjes. Në qoftë se dëshiron t'i kaloj kodin e vetmbrojtjes, do t'i kaloj në këtë dëshirë dhe në këtë komunikim ato sjellje apo ato shprehi të cilat do t'a mbrojnë nga të tjerët, pra do t'a mbyllin, dhe jo ato kode dhe ato shprehi të cilat do t'a hapin në raport me të tjerët, pra do t'a lënë që të komunikojë me të tjerët. Ky është problemi ynë. Tashti, çështja është si do kalojmë, ju thatë që është fjala, vazhdon në termi tranzicion. Nuk është problemi te termi, problemi është tek situata, ne jemi në tranzicion. Ne madje kemi filluar të themi që nuk jemi në tranzicion, por ne jemi në tranzicion. Ne jemi në tranzicion, që ne jemi në tranzicion, këtë analizë bëjmë fare thjesht. Dajmë ne të njëjtat vlera me shoqëritë e tjera tek komunitetit të cilave synojmë të shkojmë? Jo, nuk i ndajmë. Sepse dhe në momentin kur themi që i ndajmë, tentojmë që të flasim për një farë reklame, të t'i bëjmë vetes një farë reklame, që reflektohet dhe në mënyrën se si qoftë mediat, qoftë politika jonë, në kontakt me jashtë shqyrë që e bëjnë këtë, më mirë është mos na njohin nga brenda që jemi, se ndryshe ruaj në Zotë, por tentojmë të na paraqesin, sepse që t'i kthejmë një diskutimi tjetër publik, në të ndërpres të fare pak për të bërë një paralelizëm, ne themi që duhet që të sensibilizojmë opinionin jashtë vëndit tonë, apo jashtë kufive të hapësirave shqiptare për vlerat tonë. Po nuk themi që ne duhet të ndryshojmë veten, deri në atë masë, atyre të nga perceptojnë ndryshe. Pra, kemi dy standarte në mënyrën se si përballemi ne këtu brënda me botën jashtë. Po kaq, jo dy, po më shumë standarte, kemi në mënyrën se si përballemi me njëri tjetrin në tranzicion edhe mëzi se tranzicioni. Pse? Se as kush prej nesh nuk e fillon nga vetja që thotë, Mirel, do ti të kenë mendim më të mirë për ty njerëzit? Atëherë sillu më mirë. Dhe pra më mirë. Si sillu më mirë që të gjitha ato që nuk më pëlqejnë te tjetri, të mos i bëj unë. Kaq, nuk është më e komplikuar se kaq. Këtë ne nuk e bëjmë. Duke e bërë të gjithë një sjellje përkatëse të gjithë njësoj, nuk bëhet ndryshimi. Atëherë që do thot, ti më shojmë edhe njëherë asaj pjesë, është për të ardhur keq që në kontekstin ku ne jetojmë,
ka shumë deficite, të cilit të tipi që ne na bëjnë agresiv, që ne na bëjnë psikotik, neurotik gjithashtu. Ne jemi neurotik, por që të arrim avash avash të psikotiku, pra që të shkojmë të kjo pjesa. Pra ne luajm, pra ruajm një balans të këtë lloj tipi, të kësaj lloj variacioni. Dhe në momenti që ne jemi, kontrollojmë impulset tona, ne vejmë mbasim këto impulse dhe këtë kontrol ndaj vetes. Dhe bjem pre ati ingranimit të cilin ne nuk të donim të ishim. Mm-hmm. Mirë po, duke bërë vazhdimisht, pra duke bërë sjellje agresive dhe duke marrë gjithmonë, duke kamufluar gjithmonë energji negative, çfarë përcjellim ne tek fëmijët? Modelin tonë. Pra gjithmonë duhet të kemi parasysh si janë familjarët, do të jenë dhe fëmijët, do të jetë dhe shoqëria sot. Në momentin sot që familja del nga ajo pjesa e guaskës që nuk e mbron fëmijën dhe është neglizhent ndaj fëmijës, fëmija do të zgjidhë do të afrohet shoqërisë. Forma të tjera që bëjnë atë të ndihet të përfshirë. Do të afrohet shoqërisë negative. Pra do të bie pre. Mm-hmm. Në momentin që familja ka mbështetje emocionale, mbështetje shpirtërore, ekonomike dhe të gjitha si këto dhe sigurinë, fëmija do të bëhet i ndershëm. I ndershëm me një sjellje të mirë, me një sjellje që do ta zbukurojë atë, që do të marrë shembull dhe të tjerët. Por kjo do të fillojë tek secili nga ne, tek secili pjesëtar i familjes. Në momentin që një familje stopon këtë lloj angazhimi për fëmijën, këtë lloj përkushtimi, atëherë ne do të humbasim më keq se ç'i kemi humbur. Pra dhe ky transicion do të zgjasë. Ta konkretizoj fare pak këtë Manjola. Cilët janë të rinj që kemi ne sot, që janë rritur, që janë në moshën madhore, që kanë mbaruar tani fakultetin apo që janë në punë. Janë të rinj të 97. Janë ata që kanë parë me sy se si poshtë dritares së tyre shiteshin armë. Që kanë parë me sy se si jeta e njeriu nuk vlente asnjë lek. Që kanë parë me sy se si tërhiqeshin se si tërhiqeshin në rrugët e X qyteteve, kasafortat e bankave dhe që kanë parë se si fëmijët me automatik dhe gjerdan fishekësh pozonin për mediat e huaja. Këto pamje në mënyrë të ndërgjeshme apo të pandërgjeshme janë ngulitur, janë modele sjelljeje që në një moment të caktuar kur ky personalitet do ndihet i rrezikuar, në qoftë se nuk ka kaluar në për atë proces përpunimi të jashtëzakonshëm që ta ketë bërë ta shtyp këtë ndjesi, do dalë në pah prapë. Pra jemi në çdo moment të rrezikuar që ne të bijem prej arbitraritetit. Prandaj duhet një strategji mbarshoqërore që të përfshi familjen, që të përfshi politikën, që të përfshi median për të hequr dorë nga dhuna. Pak a shumë një pakt mbarshoqëror kundër dhunës verbale, kundër dhunës në politikë, kundër dhunës në komunikim e tjera tjera. Ndryshe nuk shërohemi dot. Nuk kemi si t'ia bëjmë po Ilir. Mendoj që është shumë e rëndësishme e së ndërtimi modeleve shoqërore në një ramë dhe së dyti institucionet të saktuara. Për të rikthyer asaj që thanë pak më parë, çfarë la komunizmi si vakum, ne nuk kemi për shkak për shkak edhe të faktit që u shpallëm i pari vend ateist, i shkatruam objektet të kultit e tjerë, kjo la dhe një boshllok tjetër që në vendet e tjera objektet e kultit apo komunitetet fetare, do të thonë, mësojmë me disa norma morale, sepse këto janë institucionet të familja, janë institucionet fetare, janë është shteti kur është i shtet funksional, do të thonë edhe kur një shoqëri është e tillë që ka të kapitalin social, për shembull Evropa veriore, ka sensin komunitar, ka sensin e përbashkësisë e tjerë e tjerë. Në mungesë të gjitha këtyre, nuk ka se si, do të thonë, nga zgjeja të prodhojë modele. Mm-hmm. Në cilat modele kemi prodhuar ne? Ne është hapim televizorin dhe shkojmë ose debatin në parlament, që ndjekim për fat keq fëmijë të rritur në çdo kohë të tjerë. Apo do hapim talk show-t, që shpeshherë këtë... Që do të flasin për fezet jetë e grejtë. Po, pikërisht. Po, përveç asaj, ajo është një element tjetër, po diskutet në politikë në formë antagonistike. Shpeshe me të bërtitura, pa argument, me të ndë e kryet një situatë e tjile polarizuar, antagoniste, e një konflikti të skajshëm dhe të vazhdushëm, dhe kun njeri u rritet i shoqëruar me këto modele konfliktuale, që fa pret nga jo? Asaj është ajo që thatë, sa po thatë ju, që kush janë modelet të shoqërore? Modelet shoqërore për fëmijët sot janë politikani, sepse politikë, do me thonë, unë japim mësin dhe i pjusim studentët shpeshe dhe thonë, unë duat mbarë shkonë bëjmë drejtor, sepse kjo është modeli njeriu të sukseshëm.
pa pasur eksperiencë punë. Direkt në post. Apo të bëjmë një këngëtar I njohur, domethënë pa duan të bëjmë të gjithë këngëtar, të gjithë aktor apo politikan, pra të gjithë kanë krizën e vëmendjes. Pikërisht, domethënë dominanca e para. Ndërkohë që nuk ekzistojnë, duan të kemi dashur të jemi. Nuk ekzistojnë, nuk ekzistojnë modelet dhe në Bashkimin Sovjetik në kohën e komunizmit, ishte ai modeli stakovian, që ishte ai punëtori që punonte 17 orë në ditë. Pra, çdo shoqëri ka ca modele, dhe shoqëri totalitare kanë pasur disa modele. Por mos thon sot shoqërit në botë, modeli është e Bashkuar Amerikës, ishte modeli I njeriu që mund të filloj nga zgjëja dhe mund të arrij gjithçka. Me të nësaj të modelet e Steve Jobs, modelet e Mark Zuckerbergut, modelet e Bill Gatesit e tjere, pra njeriu mund të arrij gjithçka në jetë, nësaj të punës, talentit, aftësisë. Edhe kur nuk ka mbaruar një fakultet dhe nuk e ka një top diplomë. Absolutisht, do me thënë, sepse njeriu, do me thënë, nga orientohet në shokin. Ka një dhuntit. Për shumë, si kjo se I referojnë sociologjisë moderne, Ralph Darfen, do të shumë, që fletë për, do me thënë, njeriu është në rol, gjatë gjithë kohës, Shakespeare e thote, like as it is it, thotë që njeriu, gjithë bota thotë është një teatër, Ne të gjithë ne jemi aktorë që shkojmë dhe vijmë, hymë dhe dalim nga ky teatër. Robert Musi, një shkrimtar I madh vienez, e thotë gjithashtu, thotë njeriu ka të paktën 9 karaktere, thotë. Domethënë, dhe karakteri I njeriu është karakteri I tij kombëtar, për shembull, karakteri I tij lokal, është karakteri I tij religjioz, është karakteri I tij familjar. Domethënë, ne vetë si qenie sociale, në ndërveprimin tonë, karakterin tonë e formësojmë në bashkëveprimet tjetër. Kush është tjetri? Është familja jonë, është shoqëria jonë, është shkolla ku ne shkojmë, është religjioni që ne ndjekim, janë modelet që ne ndjekim, pra kush është modeli? Ka model si përmarrësi këtu që ne ta ndjekim, me të ndjekim mësojmë fëmijët tanë, domethënë që të ndjekë. Domethënë kjo xhungël ka prodhuar modele të mbrapshta apo modele devijante. Ai modeli si përmarrësi që s'paguan taksa. Po pra, domethënë kemi prodhuar modele të mbrapshta, jo modele punonjësit e vet edhe I ka të gjithë të punësuar në të zezë. Plus është ai ideja e si përmarrësi që ka ngjerë dhe si sting, kështu që si përmarrësi është baraz trafikant apo këtu që prapë ajo është e mbrapshtë sepse I fusim të gjithë I grupojmë në një këto dhe ajo që si përmarrësi ndershëm apo që mundohet të sigurisht që do të flasim e fundit para se të shkojmë publicitet do të rikthehemi një herë, po. Okej, gjithmonë do të kemi kur mësojmë veten dhe kur mësojmë dhe fëmijët, gjithmonë do të kemi pjesën e ndëshkimit, do të jetë pjesa e ndëshkimit, por dhe patjetër bashkëngjitur dhe me shpërblimin. Në momentin që këto të dyja ecin paralel me njëra tjetrën, apo dikush më tepër, dikush më pak, pasaj fillon çalimi aty, gjithmonë për një ndëshkim fëmia apo një rritur do të shpërblehet, që të di veten e ti dhe cakun e ti deri ku të shkoj. Pra ne të njohim limitet tona, sepse duke mos njohur limitet njeriu, fillon dhe shkel tek e drejta e tij, tek e drejta e shoqërisë. Absolutisht. Do të flasim pas pak ku duhet të mësojmë në normat e sjelljes. A duhet morali, apo nuk duhet morali, thot profesori Gzim Tushi, por në këtë rast ne të rind, apo fëmijët e kanë të drejtë tonë, o ma, o babë, mos nga bë moral të një divet. Ku duhet një I ri, një fëmi, apo qoftë edhe një I rritur të mësoj për sjelljen, që nga gjesti më thjesht, e deri tek fjala më domethënëse. Pas pak 30 sekonda publik. Në fakt, na ka ndihmuar shumë kjo reklam, përveç po themi hapësirës së marketingut, të bësh reklam për të paguar faturën e energjisë elektrike, vetëm në Shqipëri mund të ndodhi. A duhet të jetë prezent, po themi, po e marrim nga fëmia deri duke ardhur deri tek ne, në problemet e shtëpisë, të dëgjoj dhe një diskutim kur bashortja I thot partnerit saj që nuk kemi para se do t'ja bëjmë për ta shlyer këtë faturë, apo dëgjojmë këtë pjesën tjetër që sot s'na del lëre ujin e dritat një 3 muaj kur të vinë ata që na thon do të na I presin atëherë të paguaj. Unë gjykoj që gjëja më e mirë ose një nga linjat më të suksesshme të edukimit është që fëmia të jetë pjesë e diskutimit të të rriturve. Por, kjo kërkon natyrisht nga të rriturit që ta kuptojnë dhe ta vlerësojnë fëmijën si të barabartë me veten e tyre, një, dhe dytë, pra që të mos janë në përkëmbin personalitetin, dhe të mos I thonë byllegojnë se s'merr vesh ti, por t'i marrin dhe mendim, dhe për para kësaj duhet që I rriturit ta kuptojë që është në çdo moment I ekspozuar, në çdo moment, sepse dhe në qoftë se fëmia është shumë I vëmendshëm dhe në momentin që luan dhe duke sikur nuk e ka mendjen, është krejtësisht dëshmitar 100% I asaj që ndodh, I asaj që thuhet, I asaj që bëhet, I asaj që nuk thuhet dhe I asaj që nuk bëhet.
që do të thotë në momentin që jemi prindër dhe në momentin që kemi foshnjë fëmijën, duhet jemi të ndërgjeshëm për faktin që ka filluar edukimi. Në fund fundit Pestaloci ka thënë me 4 vjeç është mbyllur procesi i edukimit, fëmia është i mbaruar dhe nuk e çi edukon më. Tashti në këtë shoqërinë tonë me kaq shumë probleme, unë do doja të kaloja në ekstremin tjetër dhe do thoja derisa të vdesim duhet të jemi shumë të kujdesshëm të mësojmë sa më shumë. Që të kemi mundësi, sepse një pjesë e madhe e jetës nga ka shkuar pa imësuar ato që duhet. Por, ky është një element shumë i rëndësishëm. Fëmia të përfshihet, por të rriturit të bëhen të përgjeshëm në komunikimin e tyre, sepse ky komunikim është shumë i rëndësishëm për ata vetë, për fëmijën, dhe pastaj dhe për gjithë shoqërinë. Dhe këtu do doja të shtoja dhe diçka tjetër. Ne jemi në përgjithësi kultura perëndimore, po sidomos këto shoqëritë tona që janë këtu në tranzicion, në kaos, zhvillimi e tjera, janë disi larg kulturave të lindjes. Unë kam respekt të veçantë dhe i kam lexuar, sepse më ngjallin shumë respekt këto kultura, në filozofët e lindjes, të cilët kanë një kod të jashtëzakonshëm për personalitetin, i cili fillon me njohjen e vetvetes. Se cili prej nesh duhet ta njohë mirë veten e vet. Ku janë dobësitë e tij, ku janë përparësitë e tij dhe pastaj mbi këtë bazë të ndërtoj komunikimin me të tjerët. Sepse duke e ditur për shembull që është nevrik. Atëherë do ta marr seriozisht këtë pjesë, do hetoj shkaqet që e bëjnë të shpërthej këtë anë të personalitetit të tij dhe duke i ditur gjitha këto do arrit ta menaxhoj. Ose duke e ditur që për shembull ka vështirësi të hyjë në komunikim me të tjerët, se për shembull i merret goja, se për shembull mbushet në djer, sepse ku diu se çfarë. Do ta hetoj se nga i vjen gjithë kjo gjendje dhe do filloj duke e ditur se nga i vjen, do filloj ta menaxhoj. E kështu me radhë. Dhe tjetra duhet të fillojmë të mësojmë, domethënë që është prapë brenda është një element i këtyre kulturave, por që ne nuk e kemi fare, duhet të fillojmë të mësojmë empatinë. Pra, për ata që na ndjekin, të vihemi në pozicion e tjetrit. Në qovë se ne, dhe kjo është baza e komunikimit. Ne nuk e kemi fare. Në qovë se ne fillojmë dhe komunikojmë duke pasur, duke njohur njerë kë kemi përballë, dhe duke menduar se si na percepton tjetri dhe pse na percepton tjetri kështu, atëhere do hapim në fund të fundit kanalin e komunikimit. Dhe në qovë se këtë e bëjmë vetë, japsojmë fëmijës në mënyrë të ndërgjeshme, po a i dhe na vrojton se si e bëjmë ne këtë, kemi përquar një model. Dalim dhe këtë Mirela që ta shumë bukur. Dhe koncepti i vetës, i njohjes së vetës është shumë i rëndësishëm. Për këdo, për njëri unë të rësi. Por në momentin që ky person i ka lënë këto statet, i ka përcen, a i pëson krizë identitetit. Që e pëson që në adoleshencën e ti dhe i vazhdojnë dhe kur rritë. Është shumë e vështirë më pas për të rritë. Është shumë e vështirë, sepse fillojnë deficitet pjesën e anët e erta të njëriut, ajo loj sjellje agresive, ato impulset së brëndshmi, e të mos kontroluarit të vetes, e shumërit të tjera që njëriun e denigron. Por në momentin që në një familje ka dhe fëmije që jetojnë aty, detyrimisht që duhet të jenë përgjegjës, pra fëmije të përfshihen. Jo në konfliktin e marrëdhënieve intime midis të dy partnerve, por në përgjegjësit e familjes, në detyrat që i përkon një familje, sepse në kështu rrisim dhe mësojmë një fëmijë që ka përgjegjësi. Në momentin që kjo pjesë anashkalohet dhe bëhet një katraur aty, tek pjesa intime e partnerit, tek zënka, tek xhelozia e shumë gjëra të tjera, fëmia nuk do arrijë këtë marrë dhe nuk do të jetë përgjegjës. Dhe nuk do t'i kontrolloj sjelljet e tij. Pra do marri modelin e njërit apo tjetrit prindër dhe kërkon që të jetë indiferent. Është shumë e drejtë ajo që tha, që fëmijët e vegjël dëgjojnë shumë por nuk flasin, nuk shprehin, sepse edhe i përkojnë një moshë të vogël ndoshta, por gjithçka marrin aty, mënyra se si flasin, zërin kur e ngren, kur e ulin, gjithçka lloj sjelljen. Pra fëmijët janë imitues dhe imitojnë sjelljet tek bashkëmoshatarët e tyre. Në momentin që këtë i mësojnë, pra duhet jemi shumë të kujdesshëm në mënyrën se si flasim dhe si komunikojmë me njëri tjetrin. Është shumë e rëndësishme. Ndonjëherë ne përfshihemi në zënka me partnerin, por duhet ta shmangim.
duhet të zgjidhim një mënyrë, pra duhet të kontrollojmë këtë impuls që ne kemi. Gjithmonë të dëshmitar, të mos I lëmë të jenë. Pikërisht, sepse I mësojmë. Kur kemi një familje e cila në fakt ne e themi Shqipëria gjithmonë, Shqipëria shqiptare ka një familje të fortë, por që në fakt është goxha e tronditur edhe duhet ta rimendojmë edhe këtë proces. Kaq të pashpresë të jemi, ku duhet të mësojmë në këtë gjë? Unë do të filloja në fakt me për të bëjmë paralelizëm, ka bërë shumë bujë librin profesore është kineze, kinezo-amerikane në Yale University, për mënyrën se si rritën fëmijët, dhe pse ka bërë bujë. Si pas madhjeve të ndryshme që janë bërë, në shtetë bashkuat Amerikës, të ndarë si pas kategoris etnike, po temi raciale, aziatiko-amerikanët janë të parët me shumë distancë nga kategoritë tjera. Në rezultate të mësime, suksesin profesional, e kështu me radhë. Pastaj vinë të bardhët, amerikanë, më pas vinë afroamerikanët, dhe në fund fare janë hispanikët. Dhe bë një debat shumë I madh shoqëror në Amerikë, që si shpjegohet që kjo kategori është shumë më suksesshme nga kategoritë tjera. Dhe libri I kësaj profesorit bëri shumë bujë, sepse ajo I mëshonte shumë faktin që kush në moshë të vogël, pra duke qenë se fëmia siç e tha drejt deri në 4 vjeç kategori ndryshme që thonë që aq është edukimi I fëmijës dhe kjo është deri në 6 është. Apo deri në 6 apo personaliteti të fëmijës. Po, në moshë shumë të hershme. Atëherë ne duhet I mëshojmë shumë faktit, jo vetëm edukimit me normat e mirësjelljes dhe të etiketës dhe të edukatës, por edhe me nxënjen e tij. Pra, sa më shumë informacion, gjuhë huaja e tjerë e tjerë. Dhe ka domethënë për shembull, nëse modele të tilla që na vijnë fysh ky sheshëm, për shembull John Neal, na prezanton ndëja anglez, birin e tij John Stuart Mill, e bëri që në moshë 5 vjeçare ai të përvetësonte greqishtën e lashtë, në moshë 8 vjeçare latinishtën, në moshë 15 vjeçare mbaronte doktoraturën, domethënë që ishte dhe apeksi asaj kohe. Pra, një edukim spartan, pavarësisht sa I përsoi një breakdown më vonë pastaj sepse dhe ky edukim kaq I fortë, ai pse ka provokuar debat në Amerikë, sepse thuhet që dakor, ne jemi informuar për të qenë sa më konkurruar, sa më të suksesshëm, sepse vetë modeli I shoqërisë që ekzistojmë sot, I jetë anglisht rat race. Pra është një garë e ethshme, edukimi gjatë gjithë jetës, gjatë gjithë kohës duhet jemi gati për të konkurruar me të tjerët, sepse bota është bërë gjithmonë dhe më për ta përfunduar. Bota është bërë gjithmonë dhe më e vështirë, gjithmonë më tepër konkurruese dhe ne duhet pafund, domethënë të edukohemi të përsosemi, të nxëm etj. Por thot një teori tjetër. Nëse ne fëmijët I përdorim në një farë mënyrë si kavi eksperimentale dhe mundohemi të fusim ata në 3, 4, 7, 10 kurse, domethënë për të qenë sa më perfekt, kush është sa do ndikojë kjo kreativitetin e tyre? Sepse njeriu nuk është I presupozuar të dalë vetëm një profesionist I mirë në atë guackën e vet. Njeriu duhet të mbi të gjitha dhe një qytetar shumë I mirë. Dhe çfarë ndodh për shembull? Për shembull, aziatiko-amerikanë janë shumë të mirë në shkencat eksakte apo në dreksi mjekësia etj. Ndërkohë që çalojnë shumë kur vjen puna te shkencat humane apo shkencat sociale në raport me pjesën tjetër të shoqërisë. Dhe kjo ka nxitur një debat shumë të madh sepse si duhet të edukojmë fëmijët tanë? Kush duhet të jetë? Për shembull, unë kam bërë përshtyrën që kam bërë dhe shkollën e mesme në Shëbaj, pjesë të saj, do me thënë që sesia ti I mëshoj shumë fakti për të dilje qytetarë nga shkolla. Absolutisht. Jo të nëzini, edhe dy vitet e para të universitetit, pikërisht. Me thënë ishte që të nëzini sa më të formuar, ti të bje teatr, ti të bje speech, që komunikim, bëje dek në më të ndyrë, bëje këshu muzikë, do me thëmë në mënyrë që ti ishe sami formuar, dhe në momentin që ti delë të edukonte, esencia apo në Evropë, që ti edukonte, që në moshtë të vogë me operën, dhe në pikërisht, në mënyrë që ti të dalë që një qytetar komunikus, dhe ndërve prus, në të tjera. Kylloj modelit të cilit ju referua Iliri në këti modelit të kinezo-amerikana, po këti sistemi edukimi. Kylloj modeli është modeli që rritë menager. Çështja është që në një moment të caktuar, ky lloj profili I edukuar në këtë mënyrë rrezikon të pësoj krizë identiteti. Sepse në këtë lloj edukimi spartan humbet njeriu, humbet fëmia, humbet I riu, humbet dhe njeriu I rritur. Që do thotë të gjitha dëshirat që e bëjnë atë, të gjitha dëshirat që bën në fund të fundit këtë balancimin e personalitetit, sepse balancimi është shumë I domosdoshëm, gjithçka që I ka munguar njeriu në fëmijëni, në rini, apo dhe në periudhën kur është rritur në këtë pjesë njerëzore, dikur do pëlqas. Do pëlqas se s'bën sepse është një nevojë, nuk është nevojë e dytë e dorës së tretë, katërt, pesë, është nevojë etike. Pra nëse ai nuk ka arritur të luajë në fëmijëni, kjo do dal diku.
Me qofse ai nuk arrit të dashurojë në rini. Kjo do dal diku. Kjo respektojmë ndonjë herë gatrojmë. Kjo reflektohet në jetën e tij seksuale, kjo reflektohet në mënyrën se si do trajtoj partnerin apo partneren, kjo reflektohet në paaftësinë e tij për të krijuar familje, kjo reflektohet në tjera e tjera. Pra, është shumë e rëndësishme që të gjendet një balancë, prandaj ka teori nga më të ndryshmet, se në njërën anë janë këto teori, në anën tjetër është Jean-Jacques Rousseau me Emilin dhe me edukimin në natyrë komplet jashtë qytetërimit, por shumë e rëndësishme që në kohën tonë, që nuk bën dot pa u integruar në zhvillim, të mos harrohet kjo pjesa njerëzore. Sepse në fund të fundit nuk jemi robotë, Natyrisht jemi të destinuar, jemi të detyruar të kemi sukses, për të garantuar të sotmen dhe të ardhmen tonë dhe të fëmijëve tanë dhe të shoqërisë në përgjithësi, por në fund fundit do jetojmë, sepse jemi prej mishit dhe kockës. Dhe në fund fundit nuk jemi gjë tjetër sa do seriozisht ta marrim veten, po jemi një grumbull hormonesh që ka nevojë të ekuilibrohen. Dhe në qoftë se ne këtë ekuilibër hormonesh do ta shtypim gjithmonë në të njëjtën anë, dikur do shpërthej dhe do na bëj kriminal. Absolutisht e vërtetë. Kjo është çështja. Kur ne përforcojmë këtë lloj imazhi, pra ajo që u përmend, që jemi gjithmonë në garë për të konkuruar, pra gjithmonë këta prindër kërkojnë të vëjnë fëmijët e tyre në garë, nuk është as pak pozitive. Fëmija, në qoftë se ti e rrit me të gjitha integritetin një fëmije të mirë, me një sjellje të mirë, fëmija do të dalë vetë në jetë dhe do arrit të kërkoj vetë, do të di të gjej veten e tij në cilën do cep të botës që ai do të jetë. Thjesht ta ketë këtë lloj mundësie, t'i jepet kjo lloj përkraje dhe mbështetje morale fëmijës dhe fëmija e gjen këtë pjesën. Por në qoftë se ne nga kjo anë e këtij përforcimi ne nxisim gjithashtu nivelin e superioritetit dhe inferioritetit. Sa më tepër të jemi ne superior, aq më tepër kemi ndjenja inferioriteti. Dhe anasjetas, pra ne si natyrë njerëzore jemi inferior. Se cili nga ne ka një pikë të dobët që ndihet inferior. Por ka dhe një pjesë që ne jemi superior në pjesën e angazhimeve tona akademike, profesionale dhe të tjera. Sigurisht. Por gjithmonë ne do të bijem në këtë pikën. Por si ta ndalim këtë pjesë është gjithmonë me mbështetje emocionale nga familjarët dhe gjithashtu dhe nga shoqëria, nga konteksti ku jeton, nga dinamika e jetës së njeriu. Pra gjithmonë njeriu kërkon të ushqehet gjithmonë me komunikim. Komunikimi është shumë i rëndësishëm dhe ne na mungon që është sjellja e komunikimit. Ne na mungon gjithmonë komunikimi për të hapur me atë ndjesitë që ne ndjem, si e ndjem dhe familjarët do të bëjnë shumë punë në këtë pjesë. Si ndihesh ti sot? Si ja kalove ti sot, është shumë e rëndësishme që të shpërthej individi, fëmija, kushdo qoftë, kolegu, partneri, partnerja, gjithmonë të themi si ndihesh ti sot, si u ndje vetë. Është shumë e rëndësishme, sepse duke folur për edukimin mbase, ata që na dëgjojnë mund të krijojnë një lloj konfundimi midis nevojës së edukimit dhe tutelës. Ku flasim për tutelë. Ja, kur flasim për marrëdhënie prindër-fëmijë apo në përgjithësi kur flasim për edukimin, nuk kemi parasysh tutelën, sepse dalim në një model shumë të dëmshëm pastaj të shtypjes së personalitetit të fëmijës brenda familjes. Kjo është rëndë e cila është me pasoja shumë të rënda sidomos në shoqërinë e sotme, sepse ne na mungon në diskutimin e sotëm një term që është liria. Liria është shumë e rëndësishme. Përmend limitin. Është shumë e rëndësishme, është liria është shumë e rëndësishme nëse shkon paralelisht me njohjen e kufive të vetvetes, që e tha edhe kolegja, dhe tjetra dhe me hierarkinë shoqërore të vlerave, se na mbyti kjo mungesa e hierarkisë të vlerave, sepse ne nuk orientohemi dot pastaj. Nëse kjo hierarki shoqërore vlerash nuk ekziston. Na duket e mirë një gjë që gjithë shoqërisi duket ndryshe. Ja vërtet. Ilir, në fakt ne këto hierarki të vlerave i kemi për hirtë së vërtetës. Pse është kaq e vështirë që ti nxjerrim në pa dhe të jenë këto shembuj dhe jo shembuj të tjerë që unë këtu atëherë veshin qoftë vetestime, po kur them vetestime në sensin mediatik gazetarëve, të shembujve televizionit sot është një pushtet i jashtëzakonshëm dhe ne në orën 10 të darkës kur kemi fëmin duke e vënë gjumë në krevat, po të ndezim televizorin, shohim tema që nuk kanë fare lidhje me familjen dhe me realitetin, nuk respektojmë strishat orare, qoftë të sjelljes, të veshjes, të komunikimit, të parë televizorit dhe gjithçka. Pse ndodh kjo? Pse kemi kaq të vështirë kur e dim çfarë është e mira dhe përqafojmë të keqen? Në fakt, nuk kemi lindur të ditur dhe kjo që ti referohesh me shumë të drejtë traditës tonë, për shembull, njëna karakteristikat e traditës tonë që është reflektuar katë kanunet që ne kemi është traditë e mikpritjes.
por ne kemi pasur, a kemi vallë dhe sot, do me thënë, ne kemi pasur sensin komunitar, a kemi vallë dhe sot, ku ne nuk njojmë shpesh komshiun, do me thënë, ku nuk komunikojmë me të, sepse këto nuk jam lera të dhëna njëre për gjithmonë, në mënyrë primordiale. Këto janë mësohen, do me thënë, dhe ato që po mësohen në këtë tranzicioni që, u cek pak më parë, tranzicion do të thotë kalu e shmëri nga një sistem, sistemin tjetër. Pra është një fazë temporale. Ne kemi breza sot, aji që është 25 vjeqarë sot, aji ka lindu në tranzicion, dhe është 25 vjeqarë në tranzicion. Pratë në tranzicion. Êshtë si aji brezin Vjetnam, ku rritë në luftë edhe... Po të në personalitet në tranzicion, dhe mënyra se si aji rritet në këtë gjungull urbane, në këtë gjungull sjelljesh, ku ne... Ka dhe një element tjetër për ta cekur. Nuk është atë që ne nuk komunikojnë, po mënyra se si komunikojnë. Ne për shumë, shkojmë në bajmë një ratë për paguar dritat apo diku tjetër, dhe aty t'i gjenë loj-loj njerëzish është cilë duan të shfrehen, të nxjerrin gjithë ato dufin e tyre, gjithë ato, dhe pa të njohur fare, në një farë mënyre të subojnë me problemet e tyre personale. Aqë më te përteksohet kjo në rrethe shoqërore e tjere tjere, nërkoj që bota e ka zgjidhur në përmjet profesionistit, shkon të psikologu, në me thënë ka terapi grupi e tjere tjere, ka terapi qiftesh, nërkoj që këtu betë terapi masive. Hebreu ka një shprehje shumë interesante, do me thënë, kur ti jep dorën dhe fillon të i qash halet, a i ti jep dorën të ika, sepse unë kam halet e mina, s'kam se mbarë dhe halet e të mami veta, sepse kjo është psikol, do me thënë, sikletet tona gjithë me raqet, gjithë është shoqëri shumë e vështirë. Pikërisht e ngarkojmë dhe bëjmë këtë pjesën e rutinës. Në atë katarsisin kolektiv, do me thënë. Jo, aty mbetet, nuk bëhet asë kursesirë. Po, ne jemi humor killer për të tjerë. Absolutisht. Marim një viktim para vetës dhe ngarkojmë të gjithat këqijat që kemi vetë. Ne jemi si ai shkrojmë vetë dhe jemi rel. Kështë ja izi u, ose ajo zeza që kemi për para, mori gjithë sikletet tona në atë moment. Këto mund të bëjnë një njëri, si shtoni profesionist, po këtë kulturën e nuk e kemi, që temi okej, unë kam, se fillon, dalim prapë të njoja vetë vetë, si të thua shvetë, unë kam një problem. Dhe përgjerë se e kam këtë problem, do shkojt asë gjithë mënyrë specializuar. Vedëm një batut, kërë Jo, unë ben njëri u pasaj, nuk e ka përcen do të vetën, sepse unë betë, delë jashë realitetit. E kuptoj një që në mërë, e kuptoj datë të që pasi ta njështë vetë, pra ojtë atë në pak, ti do ka përcesh ato elemente që ti i ke përmisuar dhe vetës të jetë është i proces i vazhdushëm. Shumë të bukur në këto kulturat e lindjes ju referojmë gjithmonë atyre. Që thot, gjithçka që ndodhë dhe qëfar bënë ti është brënda të e. Në qofë se ne e... është dhe pasoja jota. Në qofë se ne analizojmë, është në fakt vërtet kështu. Se gjithçka që do bësh, do të planifikosh njerë në kokën tënde. Të gjitha hapat, dhe në qofë se i ri asaj ides filestare dhe planit që ke bërë, dhe në qofë se planit përkuset me realiteti, dhe në qofë se ti ke ditur të orientosh, realizohet në fund. Qofë se ti se ke bërë gjithë këto, nuk realizohet në fund, pra aty fillon e mbaron, të ti, të aftësia jote për ta bërë këto. Me gjitha të e thënë ndryshe, si që në qofë se keni lexuar librin Psikovampirët, ne jemi psikovampirët vetes sonë dhe familjarët tanë janë psikovampirët tanë. Pra, ne marim dhe japim energji. Pra, na marim energji dhe japim energji. Por ne duhet të jemi selektiv. Duhet të ndajmë energjin dhe të mos të përforcojmë energjin negative, sepse ajo ne na bën keq. Pra, vuajtit e të tjerve dhe vuajtja jon, i bashkëngjitit e atyre të tjerve, dhe aty bëhet ajo kanosja e individit e jetës onë. Ne duhet të selektojmë. Pra të dim që qëfar du të marim nga të tjerët, nga influenca e të tjerëve, dhe qëfar du të japim në të tjerëve. Po gjithmonë, do thua është ne, atër i bje që të kontrollojmë gjithkohës veten. Pa tjetër që është përgjësia. Shumë përgjësia. Por është dhe ajo pjesa e empatis pra që dalim, që profesionisti e ka më te për të theksuar, se do mos psikologu. Pra du të dim të hymë në lëkurën e tjetërit. Qëfar ndjen ai person? Dhe qovë se aji person vjen dhembje, atërë do të ndje edhe unë. Pra kjo empatia është një pjesë e shërimit, është një rrugë për të shëruar vetën tënde dhe shoqërinë apo familjarës. Dhe në fakt kur ne, po Ilir, e fundit. Do ato shatë një pozitive, në këtë amë shumë gjera negative. Për kujdesin të të moshuarit, për shumë, ne kemi vler pozitive, me ndojë. Me gjithë se ka unë burë shumë nga tradita që kemi pasur. Ilir, në fakt në një diskutim që kam bërë pak më parë për tradime të moshuarve, ne jemi skandalos në të drejtim, dhe unë besoj që... Ka unë shumë, por ka një teori që tokë nëse një shëqërinjet... Edhe për praktisin e fëmive,
Ne kemi, të dyja këto janë, pra, fillimi dhe mbarimi. Po pra, kemi fillimi dhe mbarimi, kemi zanafidhën dhe fundin e, si që janë fëmijë dhe mosha e tretë. Unë të doja të thoja një gjë në fund, që në fakt, njeriu nuk është I pashpres në momentin që duke qenë qenie shoqërore, pra që nuk jeton thjesht dhe vetëm me veten e vet, ka një armë shumë të fortë në dorë që është komunikimi. Absolutisht çdo lloj krize ne e dimë dhe luftrat më të mëdha kanë arritur të përfundojnë, sepse krerët që kanë qenë në luftë janë ulur dhe kanë komunikuar me njëri tjetrin dhe kanë qenë ka të gatshëm të bëjnë lëshime. Pra, aftësia për të komunikuar një dhe aftësia për të toleruar dy janë çelësi që rregullojnë të gjitha llojet e krizave. Dhe dy çelësa që ne duhet të mësojmë të përdorim me efektivitet. Sepse individi, sepse kemi individ të cilët nuk e kanë këtë lloj sensi. Shkolla, familja, shkolla, media. We can, ka thënë në fushatën e tij Barack Obama për president Amerikës, ne mund t'ja dalim dhe le ta fillojmë duke ja dalë me veten tonë dhe më pas duke e dhënë këtë kontribut edhe për shoqërinë. Faleminderit shumë që ishit me mua në studio. Kemi hasur dhe kemi hapur shumë tematika që ndoshta ne do të trajtojmë në vazhdimsi. Si të sillemi është shumë e thjeshtë, duhet ta fillojmë nga vetja, në familjen tonë, po pse jo edhe prindërve tanë mund t'ja tërheqin veshin ndonjëherë kur edhe ata gabojnë. Nuk jemi të pagabushëm. Nesër në orën 8 sërish së bashku. Faleminderit. Mirupafshim.